I bojnë, po kush do që i bën turp për ata njerëz? Une adin që kjo thëmë, Eliona është shumë e kthjellët kur s'ka raport me njerëz. Eliona në momentin që e mon ftofëcin është, une mëj mi thonë vetës njëna ndër ma të furta qëtu. Në momentin që une ligna edhe buna, normal që bo është ma adopt kundër do njerëzve, kur i preferon do njerëz, ose ja nis me emocione, Eliona e hup topi. Edhe është shumë, e jom pendu shumë për do sene, edhe është shumë okej, pse se e kum penalizu vetën dhe i dikun, për çka për kur gjuheq? Për emocione. Për emocione, për çka për kur dalu një nisë masë se keshim me vetën. Shqyqyr që ke reflektu edhe kjo është shumë e rëndësishme. Edhe unë e di aftësin teme, do me thonë në momentit që unë e maj njerës larkë si me juve, për shembull me juve, jom gjendje që tash me debatu, apo kuptojnë? Se nuk kam kur fa raporti mas njoni për juve. Edhe jom shumë e kthjellë, do me thonë edhe në fjallur, jom shumë e matne, di, do me thonë, di ku kam u kap, a në momentin që unë e kam raport me dikon... Po që ta se do thonë që 4 javë, në pisë e Shtyjnë edhe emocioni mas me gugabime. Si për shembull fjallën që thashë ndaj Benitës, që rrjedhi ndaj xhelozisë, zotin arrujt, edhe në empatia, mos do ka mirë, tu e thonë. Asë një grinë. A kish ndodhë që ajo fjallë, nësë unë nuk i kisha hi me emocione, asë një herë. A mu ajo ka ndodhë, une që e boj mu, jo pa vëzvese, që e kum reflektu, po, e di une... Gjana cilat ndodhin, cilat kanë shku, e shkuar, nuk e haruar. Nuk diskutoni, prej këti momenti para. Mos u ktheni në temat e E vërtet që njëjta. kretë kalu se amo edhe prap e vërtet që senet që i bon këtu mumën edhe me të përcjell të njëtë. Po sigurisht se po. Ka nëjë detalj që tjetë shej. Shka ke boti? Se po thosht ti të penalizën, shka? Ato këtë janë të thjeshta, këtë janë të leta. Të ka pëlqyri, djarë ki pas pak tjena, s'ka do që ashtu, jeta vazhdo. Simple. Nuk ka lidhje. Ajo kur gjozë dhe me thonë. Jeta Edhe prap arditi mund ka vazhdo. pëlqyri, edhe unë ka pas djena, kjo s'ka pas për mua.